Natasha Bajrami është një prej prindërve që është tronditur dhe e shokuar për ngjarjen e skandalit me fëmijët e shtëpisë shkollore, 6 deri në 18 vjeç, ku prokuroria ka nisur hetime dhe ka lëshuar urdhrin e ndalimit për 5 punojse. Bajrami thotë se njëra prej vajzave të saj i ka thënë se janë dhunuar edhe nga bashkëpëshatarë të tjerë, por psikologja që tashmë është ndaluar ja ka muhuar këtë fakt. Natasha, si nën, nuk ka besim dhe kërkon një ekspertizë për vajzat e saj, duke parë skandalin e ndodhur. Kam 3 vajza. E ka sjellë ministra se s'kam shtëpi, s'kam as katandi, jam rrugët. Edhe po bëjmë vite shumë këtu vajzat. Kështu që erdhe pita vajza se kam dëgjuar në lajmin televizor edhe jam tronditur shumë për vajzat të mia. Unë i gjeta këtu vajzat edhe një 7 vjeç që kam në shkollë. Kështu që vajta kë pita me vajza, lafosa me vajza, vajza më thënë ma kësë kena gjë mami, dërë tani së kena gjë. A keni gënë të shqetsum, të frikësum, po, ju si prëndit? Po, o tronlita, po. Dhe ako me tronditur jam, sepse si jam me bindur, ma shteti, unë duat një gjë nga shteti. Mi marit dy vajzat të rritura edhe duat që të miqoj kërë spitali. Bajrami tregon se ka informacione nga vajzat e saj, se dhe vetë disa nga stafi i kanë goditur dhe e dhonuar. Më përpara vajza ime e madhja, 12 vjeçare është rraur nga një vajzë që ka qenë këtu, Sele ka emrin ajo. Edhe unë kam vizituar me Albanin procesin e këtyre. Që i pahanin dhe aja, që për tërturonin ata. Edhe beshin të ca gjera maskaradhe që kështu, më thoshte vajza që mami e kështu, më rafin kështu, më bëjnë kështu. Unë ja thoshte jam Albanis, Albana thoshte jo, nuk janë të vërteta. Vajzat tregojnë në atyre, nga njëherë kanë patur edhe frikë që të tregojnë se çfarë ndodhë në institucion. Vajza kishin frikë të me tregoshin mua, edhe me tregoshin edhe nuk me tregoshin mua ata. Kuni mi jam në shpi me tregoshin, kur i sidhë jam këtu nuk me tregoshin. Pra thonë që ka pasur lunë këtu në të shtëpi? Po, e rifshin ata, qunat që ishin këtuja edhe ata, ajo gota që ka qenë madhe nga vajzat të mijat. Më rrafin mami me marrin gjusë në atën, më qenë një lomë dhe më rrifshin ma të hekrën e dritarës. Ishte e madhe ajo gota që rrifte fëmin time. Unë i të rrështë jam Albanis, Albana, këtu e shpuna, jo, janë gjenjeshtër të është e mua, jo. Unë duha këta dy të rritura, duha që shteti ma të nëndimoj, që unë dhe unë të jemi e bindu nga vajtat të mija, këti mi qëjt në spital, këtë të jemi e bindu. Natasha Bajrami që në orët e pare të mëngjezit ka qenë në shtëpinë e fëmijës shkollore dhe është takuar me 3 vajzat e saj të mitura dhe ka folur me to, dhe i kanë treguar se nuk janë pjesa abuzimit seksual, por sërish në natyre, kërkon që tjetë e sigurt dhe i bën thirrje shtetit që të bëjë ekspertizën për këta fëmijë.